Të dashur dëgjues dhe teleshikues të Radio Televizionit Iliria, mirë se po takohemi me emisionin Ramazani me mërgatën tonë. Emision ky i organizuan nga Radio Televizioni Iliria këtu në Prishtinë për nder të muajit të Ramazanit, të cilin jemi në mënyrë virtuale çdo ditë të Ramazanit me mërgimtarët tonë. Për sot kemi, si çdo ditë, mysafir special. Kemi një hafiz të Kur'anit, se kë kemi mysafir. Hafiz Rahim Kurtish Bardhi. Se kush është Hafiz Rahimi, të lexoj një biografi shumë të shkurtër për mysafirin e sotëm. Hafiz Rahimi lindi në fshatin Blac në vitin 1952. Shkollën fillore e mbaroi në vend lindje, pra në an të Elezit. Hifzin e filloi në vitin 1970 tek Hafizi i mirënjohur Hafiz Sami Bushi, ndërsa mbaroi në vitin 1970. E mbaroi pran komisionit i cili zgjati 5 ditë. Vlen të përmendam dhe anëtarët e komisionit, të cilën për popullin ton janë të njohur si Hafiz Haji Ismail Hakiu, i cili në atë kohë ishte kryetar i Bashkisë Islame të Kosovës, po ashtu edhe hoxha i mirënjohur Mulla Sherif Ahmeti, në atë kohë korrektor i Hifzit, dhe këtë kjo pranë mësuesit Hafiz Sami Bushit, mualimit të tij. Hafiz Rahim Kurtish Bardhi, pas medreses Alaudin në Prishtinë, vazhdon për në Damas të Siris në vitin 1971-72. Me pas, 72, 73 dhe 74, vazhdon me dresen në Azhar, po pra në Kairo të Egjiptit. Në vitin 1974-75, vazhdon në fakultetin pedagogik të Universitetit të Azharit, pra po në Kairo të Egjiptit, deri në vitin 1978. Pastaj, në vitin 1983, me vendimin e Bashkisë Islame të Macedonisë, merr detyrën si imam dhe mualim për fëmijë të shqiptarëve në Danimark. Në vitin 2000, Hafiz Rahimi u vendos drejtori Ligës së Islame për Skandinavi. E lexova një biografi shumë të shkurtër për Hafiz Rahim Kurtishi Bardhi. Shpresoj që Hafizin ta kemi në lidhje virtuale. Selamu alaikum, Hafiz efendi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Si jeni ju, me shëndet së pari për pyes. Faleminderit. Unë lexova një biografi shumë të shkurtër sa i përket juve, pak për informim të dëgjuesve dhe teleshikuesve të Radio Televizionit Iliria. Si jeni ju atje dhe gjyrbeqarët, mergimtarët tonë në Danimark? Si zakonisht, jeta e gjyrbeqarëve është njohur në shoqërinë tonë shqiptare, kurse në Danimark, unë personalisht e kam shiju atë lloj jete, dhe për momentin nuk e një vetën se jam gërbeqarma, për vetëm se jemi zgjeru me shoshri, me dashamir, për edhe me familën time personale, me djeme, vajza, nipni e mesat alkohën e punit, por jeta e gërbetit e ka sfiden e vetë, ashtu të veçan, me gjitha ta, populli vinë shqiptar për momentin e njën vetën, mirë se nuk e njën më vetën gërbeqarë, por e një cilloj vendasës për ti vendi këtu, kurse vend lindjen pe kajit kanarën, atje i bëjnë pushimet, dhe kur i mërë molli e kanë shumë letë në këthin atme, edhe me hek molli më shmalzue me vend lindjen.
Jo, jeni mësu ma që të jetoni në gërbet. Po ja, fjala ka mbetë gurbet, se praktikisht ma nuk është gurbet. Pse po thoni së është gërbet? Për shkak të mundësive ma shpejt lëvizje qarkullimit për në Kosovë, vendlindje? Apo që jeni shumë atje? Faktikisht fjala gurbet, dhe të thotë vetë e je pa kuptimin se i vetmu me një vend dukun largë, vend lindjes edhe kështu me radhë. Dhe shqiptarët në mesin e 60-tave edhe deri në mesin e 70-tave kanë qenë gurbet linj ose gurbet qarë me këtë kuptim për asë se kanë qenë të vetmuar, kurse pas një kohës i kanë marë edhe gratë e tyre që e kanë fillu jetën familjarë në këtë vend. Pas një kohë, normalisht se ato janë shumëzu me fëmi, me shoqëri, dhe shumë që ajo vetëmia si gurbet qarë, vetëm ka fillu e të largohë. Plus asaj, e ka bo tash edhe jeta teknologjike, të them, digitalizimi dhe lehtësimi udhëtimeve, kjo që atë mallin e vendlindjes, sikurse e ka largu pak kjo formë e jetës që jetojnë gruveçak për momentin. Hafiz i nderuar, ju përveç që keni kry medresen, studime, islame, jeni dhe Hafiz i Kuranit, pra edhe Hoxh edhe Hafiz. Unë kisha pas dëshirë që në fillim të dëgjoj diçka prej juve për vlerën dhe rëndësinë e agjërimit të muajit të Ramazanit, si për gërbeqaret, mergjimtaret, pra, ashtu edhe për ne që jemi në trojet tona këto. Nëse nuk ju mundoj pak. Faleminderit, në fare nuk na mundojni, por sa i përket muajit të shenjtë, Ramazani Sherifi që i vetëm pragë e kemi tani, faktikisht, vetë ki muaj e përban një lloj gëzimi shpirtëror të besimtarët musliman. Dhe besimtarët musliman dhe shqiptarët në veçantë në Danimark e pritin këtë muaj me një ankth të madh, parasysh se me vërtet e gjenë veta në vetë në këtë muaj, sidomos në kohën e agjerimit. Prandaj, agjerimi ka vlerat e veta dhe rinia jonë shqiptare në mërgim, kam fillu vetëm mi kuptu ato vlera edhe prej leximeve të shumta që i kanë ato mësi, por edhe prej legjeratave, tribunave, të ndryshme kështu që na i organizojnë këtu dhe mundohemi që të afrojmë këtë vlerë pra besimtarëve tanë shqiptarë këtu. Prandaj dhe me ardhen e këtij muaji të shenjtë Ramazanit, me vërtet bëhet para një para përgatitje shpirtërore tek shqiptarët, por sidomos ajo ai planifikimi i këtij muaji, si do të agjërohet, si do të manifestohet, si do të aktivizohen edhe kështu me radhë. Prandaj dhe në këtë formë ju shtohet një fuqi shpirtërore besimtarve shqiptarë. Plus asaj, besojnë se, ku tham edhe ma herët, se ai kuptimi i gurbetit është larguar shumë, sepse në muajin e Ramazanit Sherifit këmbehen vizitat në mesin e shqiptarëve, në mesin e familjeve shqiptare, njëherë si shqiptar, shqiptar, si familjar, por tani vetëm ne kemi bërë shoqëri të gjerë këtu, prej nacionaliteteve tjera, për të cilët shoqëria besimtare islame në Danimark është bërë një shoqëri shumë e konsiderueshme. Prandaj, edhe na shqiptarët, duke i manifestuar këto vlera, pra si që është agjerimi i Ramazanit, historiku i agjerimit të Ramazanit dhe afrimi i shqiptarëve në këtë muaj dhe disponimi i tyre me çeljen e iftarit, me faljen e namazet para vive, dhe kështu që kjo e ka bon hala ma shtore besimin të shqiptarët tanë, të vazet tanë, pra që jetojnë në Danimark. Faleminderit Allahu i nderoft. Hafiz i nderuam. Ju jeni kanë edhe iniciator për xhamia apo na a mundi më na fol pak për historikun e xhamive shqiptare në Danimark? Me plot dëshirë.
Unë kur arrita në Danimark në vitin 1983 edhe edhe në atë formën zyrtare i dërguar nga Meshihati i atëshëm i Bashkisë Islame të Maqedonisë dhe si imam i parë me i diplomu në këtë aspekt dhe do thonë me fakultet po plus edhe kjo anë e hipsit mua më ka shtu fuqinë që unë të punoj në këtë drejtim, prandaj dhe fillum nga pespari herë me themelu gjematin shqiptar, gjematin musliman nga Jugoslavia, po shumë njëse ishin vetëm shqiptar. Kishme ca familje boshnjake, ca familje rome, ca familje turqi që vinin nga Jugoslavia e hëtëshme. Prandaj dhe, gjamia o bo një faktor shumë i rëndësishëm në shpirtin e shqiptarëve, për arsye se unë si hoxh i diplomuam këtë aspekt dhe diplomën time ma pranoi edhe Ministria e Kulturës daneze dhe unë kështu që mund ta të evitohem dhe të përzdrejti në aktivitetet që i përkasin xhamisë shqiptare, muslimanëve shqiptarë dhe aktiviteteve të fëmijë. Për fotografi që po i shifre këta vëllëzit tam, kjo gjamia është e para e shqiptarëve që themelohet në Danimarkë. Unë shifë më atin në mes dhe pram meje janë edhe kolegët, këtë janë hoxhallarë janë këto që të në kohën e funit, prandaj dhe gjamia i pashkoj shqiptarët edhe aspiratat e shqiptarëve në Danimarkë. Pra, në fillim, tamë se patëm ca pengesa në themelimin e detë për detë dhe gjamiës shqiptare, pa atër dhe shkëmë thënë gjamia Jugoslave. Në atë fotografi që e patë të dhe ma para, ka disa lëzëtanë edhe Boshnja, ku të cilët marim pjesë në aktivitetet e Ramazanit, sidomos në atë të lezimit Kurani. Unë kam patë program në mujnë Ramazanit, lezim të Kurani, mukabele që tohët, dhe zhvillim të mësimeve të zhvitit dhe lezimit të Kur'anit, dhe kështu që me vërtet këto aktivitete e bënë që shqiptarët të jështot interese dhe ta përforcoj dhe ta mirëmbaj gjamiën të cilën na veç e të pelu më bëkët gjamon. Andrit, kur ju ledzoni mukabele, keni ledzu mukabele gjatë Ramazanit, po ta një ende, a keni atë zonin që keni pas atë herë? Apo... Po, mulë që është trash pak. une, po ju pysë për me ditë gjendin e juj, që a muni sante pak me na ledzu, me na kënu pak prej Kurani, diçka. Nese nuk ju ngushtoj. Jo, me plët dëshirë, unë atë mu si e kam, por të regon ju kur dëshironi që ta plësoni këtë programin të uj edhe me lezimin e Kurani. Në begatoni emisionin, a bon që tash njëre pak me dëgju? Ban. Bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Allahu ju ndëroft, i rujt shëndetin, Allahu i rujt zonin, Allahu ju bëgatoft, o gjë i ndëruam. Unë jam interesu si për çdo mësafer, po edhe për juve dhe më kalon për shtypje edhe hafizllaku edhe mosha, edhe studimet tuaja në atë kohën e vështirë të ish Jugosllavisë. Do të pyesja pak, si, na tregon pak si erdhi puna që ju të pranoheni në Danimarkë si mësimdhënës? Kjo është një rast i veçantë edhe shumë specifik për atë kohë kur unë u pranova edhe si arsimtar në shkolla fillore daneze, por edhe si imam shtetëror jam për të parëve imami shqiptar në Danimarkë që Ministria e Kishës dhe e Drejtësisë mua më pranon si përfaqësues i fesë islame në Danimarkë. Kam pa të raste me kryeministrin danez në parlamentin e ti, në kabinetin e ti, të ulme dhe të bisedojmë edhe aj, me një fjali shumë të shkur të tha, në të ardhman, islami në Danimarkë do të përfarson zyrtarish imami Rahim Kutishi, bashkë me gjëmatin shqiptarë, për arsise të vinë e një pjesë të Evropës dhe nuk kanë dhunë në përhapjen e islam ose në predikimin e islamit. Prandaj, kjo ishte shkaku i pari, ku thashë unë e për 1986. Unë arrita që të mësoj, të përfitoj gjuhën daneze, pra si se kur më pranu diploma, u deshtë unë e me mësu gjuhën mirë. Kjo që intenzivisht, gjuhën daneze e mësove, jo arë sa duhet, por në atë momentin që edhe është provimin e funit, që unë të pranohëm në Unionin e Arsimtarëve danes, u deshtë mi dhënë disa provime, dhe unë ata provime edhe është, përse e kalova ata provime, unë veç u pranova në Unionin e lartë të Arsimtarëve danes. Kjo ishte në vetin 1986-87. Për 1986-87, unë fillova të arsimoj në shkolla fillore daneze, por në të njëjtën kohë e kisha edhe angazhimin tim në xhami. Faleminderit. Po qëndruam atë, kthehemi pak te xhamiat. Ju keni punu imam xhamie në Danimarkë. Sa vite keni shërbyer? A jeni ende imam apo jeni në pension? Unë për moment jam pension. Sa vite keni shërbyer imam xhamie në Danimarkë? Rrafsh 40 vjet. Masha Allah, Allahu ju shtoftë ymrin ja Rabbil Alamin. Faleminderit. Unë këto deshta të mburrum me atë fjalën dhe veprën dhe angazhimin tim si imam në xhami. Allahu Gjeleshanuhu me këtë detyrë që ma ka dhënë, me këtë përgjegjësi mua si imam në Danimarkë, unë kam patur mundësi tjera të largohëm nga imamllokë edhe oferta besa kam patur që të largohëm nga shërbimi i imamit dhe të lani punë detyrën e imamit. Të lani detyrën e imamit dhe të shkojnë në detyrën atje si asimtar i shkallës lartë në shkallët Danize, ku kishte edhe nërmanisht të ardhurat ishin më të mjera. Unë një gjatë të tim nuk e panova. Edhe ju thash atim, nga imamloku nuk largohu. Kjo ishte numër një, numër di. Në vitin që unë u pranova si teritori i Ligës Islame, këni ndigju ju nga Rabita, thonë Liga Islame që kërë kjenda në Mekë. Në vitin dimi që unë pranova si teritori për Skandje në Avi, mu më dhanë edhe mësi tjera, në më thotë që ta ngriti unë vitin si ambasador i paqës dhe të largohëm nga kjo detyrë dhe të merëm me qashtje
do të thonë që i takon një ambasador, jo diplomatik, por në këtë nivel që kem ambasador i paqes. Atë unë nuk e pranova. Tash unë pranoj, tash pranoj për paqë dhe në ato instansa që e ndihmojnë paqen me titullin imam. Tash kur të më thirë mu si imam, unë kam edhe në kontributin të asë e kam. Prandaj, dhe unë nuk u largova nga të tjera e imam lokët. Që ato, me një të atë e kam gjithë vetën shumë të pranum, ashtu si kam gjithë nga për shumë shoqëri tjera. Unë kam pra të rastet të uthtojnë në për gjithë bota, por me titullin imam. Prandaj dhe, kur dola unë pension, mua më zavendësoj djali im Basriu. Dhe Basriu normalisht edhe ai është i përgatitur, falëzot, ka kri me dresën në Shkup, fakultetin në Kairo dhe magistraturën në Danimarkë. Por anë ata e kam lidh me angazhimin e jetës të imamit në xhami. Ai ka tani vazhdon të si imam, por edhe më zgjedh primi si ambasador i paqes në Danimark, ku ai tash merr pjesë në Japoni, në Amerikë dhe në Rusi. Ka e thirrën, ai përfaqëson e fe islame në nivelin e shtetit të Danimarkës. Andaj, unë për këtë veprimtari, fare nuk jam pishman, për kundrazi, jam shumë krenar, jam shumë i kënaqur, që akoma e ruaj emrin imam, imam pension, por ju e dini se hoxhallarët pension nuk dalin kur, sa ta janë shërbim të gjamis, me një formë për tjetër. Pa. Allahu ju ndëroft, pra don, ju dëshironi që edhe djali juaj të ndjek rrugën e imamit si kur jo. Dëshirja im e flakë është po, dëshirja im është kjo. Ju me ketë po i qonë një mesaj të gjithë hoxhallarëve të ri që janë, që mos të braktisin misionin shajt e tyre që e kanë nga rëkumi supet e tyre, apo? Me plot respekt. Me plot respekt. Kjo është në tjetë një mesaj në vlesë sepse, kur misioni imamit nuk bjen poshë, nuk zbehet, nëse i ka rajt fejë në zemrën e predikuesit. Kur të ketë rajt e fejëllat dhe të pastër të në shpirt e në zemrë dhe në morën, jam i bindur se ato nuk do të kenë zavendësim tjetër për vetëm se kësa kënaqësie. A vizi ndruar Allahu, ju ndruar, do të pyo diçka për rinin. Ju me siguri atje keni aktivitet përveç faljes së namazit ditor dhe të gjumas, që keni edhe që atë namazanit të ravive, keni aktivitet edhe me rini. Besoj që me këtë imbani rinin afër gjamis. Po kam dëshirë pak dëgjoj për juve për rinin në fin islamet, na fol një pak i lutën. Me për dëshirë, rinia islamet të komuniteti Shqipa në Danimark ka zonë me jo më këthi të prapa, por me shku të para edhe me gjithë rrugën e islamet. Falë Zotit që i kemi mësri tash të komunikimit shpejt, sidomos digitalizimit, dhe hapë mësri e zbulimeve të ndryshme, hullumtime të ndryshme, dhe rinia shqiptare të thënë një numri madhë, të cilët gjinën në për gjamit shqiptare. Unë thash ma herët, gjamit e pa shqiptare që ju e potesot edhe me fotografi, ka qenë qërë gjami, për e ka qenë një, me thonë, një podru. Besoj që kemë fotografi dhe tjera, nuk e di, besoj që kemë fotografi dhe tjera? Që e pa, pa vetëm në qitë të tash aty, ku ishte që grupi e ullur në natë lokal, që e ka qenë gjami e jo? Regjia dhe njerë fotografi në gjami me hoxën, i lutëm, kjo këtu? A dhe kjo. Që kjo, kështu për shqipni ju mimberi, për shqipni edhe mihrapi kosh ati, në këtu jemi me një podrum. Kjo në gjemi e parë, shqiptarën në Danimarkë, në krahun e djatë, dhe me thonë që pishek të shokë të mi, ati është edhe Basriu, është edhe disa kolegë tjerë, pra që kjo ka qenë gjemi e parë. Kurse tani, për në vitit, në vitin 1996, këtu është qelë edhe një gjami tjetër, Shqipare pashtu,
1999 është hapë faltoria tjetër, më të thonë tre faltore, di faltore edhe gjamia të një pesore. Na tani kemi dalë për këti pudumi që e pa maherë, dhe tani falë Zotit, elhamdulillah, që andra e hershme e shqiptarëve është realizuar vitin 2023. Do të flasim për këtë projektin që kemi tani për gjamin. Pra, linia muslimonë shqiptare u avansu në drejtim të islamit, elhamdulillah. Dhe tani, thashun e ndihmon këtë proces edhe digitalizimi, kontaktet e shpeta, që po kanë mundësi ato me hulumtojnë me gjithë. Besojni, mund ditën e gjumaz, pas namazit e gjumaz, zhvillohet një debat i lirë, në përëtën tribun, pa ja është një debat i lirë. Në gjemë mirë, mërinë, të të hëgjë ako mundësi të gjithë së more me në dhaneve, që të bëjmë capitje nga disa vëzhalat të cilë, po i lezëm në YouTube, po i ndizhëm YouTube. Ta të du mu përgradit mi që një dhonë përgjigjet edhe për vëzhalat të ndryshme, që japën mesejet të ndryshme edhe në YouTube. Mi pa falë Zotit, moralit të latë, gjematit të linjive shqiptar, ku nuk po devion në atë drejtimin, që edhe në emrin e islamit me devijusën, apo kime raste që edhe me emrin e islamit disa rini po edhe devijon me kishare dhe parë. Por aja shumë paku të gjemot e shqiptar në Danimark. Përmenë një projekt për gjami, që është të puna e projekt për gjami? Po, faktikisht na pri fillimit, unë shqiptarë ju patëm thonë, ju kom thonë edhe saherë e kam potencu atë që e ka përmërit, gjëmot, na duhet të dalmi nga përdumët. Duhet të dalmi me një vend që na ka hije. Të dalmi me një vend që për një me e ka botë kuptimi e pilot të gjamis. Sepse në qatë përdrumin e vogël që e patë ju, zoti Vebi, që ati kemi patë rrasa, na kemi zhvilluar një aktivitet që jemi të patë, edhe këta aktivitet i sili, aktivitet pra bërë një herë në vjetë. Këtë aktivitet e organizojnë komuna qendrore e Kopenhagës, me disa komuna tjera i thohët Kopenhagës Kultur Net, nata kulturore e qytetit Danimark, Kopenhagës. Shko? Nata kulturore e qytetit Kopenhagës. Në këtë natë, pe ora 6 në bramje, deri në ora 12. Është data e 13 që vënë në gjdo muj tëtorit. Në këtë vit, na ishme të parët për kre institucionet dhe organizatat fetaro-kulturore në dënimo që e hapun këtë mundësi për vizitorën. Besojni, për orës 6 në bramje, deri në dimrit, kemi patur 1200 vizitorën në tonat po drumë. Ajo që nuk harrohet, që veçohet, ishte një kombi student, kishin ardhën për vizit, vetë kërë kam po Albansk Mos, kërë kam po Gjamia Shqiptarit, atë student vinin 1000 km larkë, për qytetit Olborgu në veri të Danimarkës, që me mërinje në ora 6 dhe me vizitu këtë gjami. Kërë kam ardhën atë student, ishin student për nacionalitetet e ndryshme, për shteteve të ndryshme, një ndra ta kështë patur di student shqiptar nga Shqipëria. Një djale dhe një vajzë. Kur vinin ato, edhe shohin një gjami shumë modeste, një vend ku mlidhe njëzia dhe shtu me metë të pikë. Një një këtire thët, a kamë si të lafosën thët me imamin. E imamin unë isha ati. Pra da edhe dyku që urën të thët që kje thënë thë imamin, ta vërdo të njësa. Dhe u afru, mi mrama anglisht, mi mrama ljupërgjigja, jeni të ju i momi, ta shpo. Kërë e keni të mejkërë, atë nuk i kisha mejkërë. Kërë e keni mejkërë, ta shë nuk është e pa që të sufën të tje se i momi me mejkërë, ta shpo. Qëka jeni të menesa me dhe të, ta që në të po. Kërë i të më thonë që ta am lejata të gushë, ta që si badën tim të martët grëpë. A s'ka problem, dhe është mund qatë në shumë njëzit, nuk ka problem, pa që pëse, është po ashtu për një vetët, asu kur me tjeta para babës të temë për në Shqipëri, dhe u për këta ka me babë, pa shumë punë të madhe të bërë për këtë vizit, sepse, ma keni
hek mallin e venit Adveu Tempat Shqipërisë dhe popullit tim shqiptar. Po vjen shumë mirë tha që u takojmë ju edhe ju si imam kinki shqiptar. Ju dëshojmë shumë të mira dhe va e dëpat e fejum e këti gjallë shqiptar këshin hebrejnje. Dhe thot, shqiptare, por me besim hebrejnje. Dhe kështu që edhe e mbetë taj fildi, tha, unë tha jam shqiptare, tha, po nuk jam muslimane, po s'ka s'prishtu. Gjamia tha është e shqiptarve. Dhe ajo ka mbetën shumë e knaqër. Edhe besojni se sot edhe kësoj dite ato i mban lidhet me mua personale. Vetëm përshëndesim për Bajram edhe është për festat të ndishme. Tisha të temë. Kjo mundësi që ju dha danezve, në disa vjetë tjena, ndodhë ke këmbromje në Ramazan dohi. Dhe na shtrum iftar për dishëm në gjami. Besojnë në qatë pëndrumi që e po atë ju majhërët, na kemi pasën vizitor 100 persona ku kemi qëri iftarin, për to ke kemi shtru, dhe këtu kemi pasën atëherë në atëpo ishte krije bashkëroku i qytetit Kopenhagës, Soran Pin. Ki Soran Pin i sot është ministri i drejtësisë në qytetin e Kopenhagës. Desha të them. Edhe sot e kësë dite, na i kemi ta plana për me kohën e koronës, pandemijës të koronës, na ndërprejnë këto aktivitete, Po në sivjet e kemi ndërmend përsëri me vazhdu në lokale në eri që kemi në. Pra, logaritme që kjo vizit që bo për spari her me rasin e natës kulturës qytetit Kopenhagës, dhe me thonë, neve në kanë favorizue ministri posër po, për edhe komuna tjera që janë për anë qytetit Kopenhagës. Allahu ju ndëroft, Abdurrahim, Kurtishi, a ka thëmë emrin mirë Abdurrahim Kurtishi, apo? Abdurrahim, fa kështu, aratë dhe marime, kështu në Shqipë e kam Rahim Kurtishi. A Shqipë Rahim Kurtishi? Po, në gjami aktivitetë shtes me gjemat, me shqiptarët e kam fjallën, sa takohëni ju si imam, sa i vizitoni familje shqiptarë, sa e keni mundësinë, i vizitoni një familjet shqiptare atje në Kopenhagen. Sa i përket aktiviteteve brenda xhamis, dhe të kemi aktivitete edhe për të rinjit, edhe për fëmijët shqiptare, edhe për femrë shqiptare. Edhe për femrë. For zose ta shkone punit, në janë ofrue kuadra të mira për vazhdimin e kine loj aktivitete. Sa ishëm unë vetë, dhe të pa ndihmën e Basriut, edhe ndihmën që dhe hoxalave kje që kanë nërën tani, unë vetë kam patur dhe të që në gjami prej 8 litre dhe 100 në zonësi një aftë. Fëmi prej 8 litre të erin 14 vjetë. Fëmi. Kurse, ditën e shtunë, gratë kam patur në disponim krejë gjamië. Vike një hafize, Ajo, u mundoke me dhonë, si me një se nuk ishte e pregatitë për me dhonë legjerata poshna, po me nderin e hapës lukut, e pa të mund mëshëm që ajo të zhvillon mësime për lezimin e Kurani. Besojnë, ditën e shtumë, atë ditë që kishin gradë disponim, ati këme patur 100 deri 150 gradë që vinë 2 ora 10 mëngjes, deri në ora 6 në mbrëmjeve. Anin, pinin, mirënin, fëmijët me veti dhe zhvillëshin ato aktivitete. Kurse për të moshuarit, kemi patur takime mas namazit i kinis njëher njafë. Në thonë kështu mësim të sashëm për ledzimin e Koranit edhe të rrëth namazeve, rrëth abdesit edhe këshu më rrëth, për patat matë të moshuarit këtë të cilë kishë nevoj për të unjëftu me këtë dëmësimësh. Kurse ditën e gjëma, normalisht në gjërata dhe të normale, kutëbja po ashtu, të shtunët edhe djelët, e kemi patën mësimin e fëmive dhe vazhdojmë halon. Inshallah, me Ramazanin që po navin, atë këto aktivitete përsëri do të ripërtritën në gjëmeshën. Pra, une në regjistrën time kam nëzënsit të cilët, e kam su Koranin, lezimin e Koranin, formën e të falurit në namazit, dhe tani shkojnë në për shkollat të ndryshme,
134 nxënësi e ka. Mashallah. Në regjistrën tim janë ato. Ata një vetëm ështu, në me halon më e madhë dhe basriu, dhe me disa ndimën, disa shove tje që ka mësi, inshallah këtë numër do ta të kalojnë. Se përket, pra, detyrës të imami, se përket avancimit të aktiviteteve me gradë, dhe me frejmat në bëgjësi, sive do të fillojnë me një grup të femrave shumë të avansume. Kemi këtu vajzë ose gruve kërë cila ka marru fakultetin e shkencave në Shkup. Kemi vajzë që ka marru fakultetin e shkencave në Amman, në Jordan. Dhe këto kapaciteti jemi duke i afrue edhe të ishtim në përdorim të aktiviteteve të xhamis. Po. Andaj deri të pyes si po e sheni praktikimin e ligjëra e fesë islame tek gjeneratat e reja. Praktikimi është për të përshëndet. Pse? Alhamdulillah. Në përkret institucion, janë në Universitetin e Kopenhagës, ka faltore. Në taksa klubin kryesor, ku janë shumica e musliman, ka faltore. Në spitalet e Danimarkës, ka faltore. Në aeroportin e Kopenhagës, ka faltore. Këto faltore, besojnë të janë për, se thot faltore, për zanë. Por me të ra rasti që mu falë ato faltore në kohën e drejtës. Ti e kje numër su për me akomë në gjami të rëndonë. Po që është më falë, Afizefeni, mundësia e të pas parasysh jetën dinamike të mërgjimtarve atje tuajën në Kopenhagen dhe mundësia që gjojnë mundësin që edhe të frekuentojnë gjamin? Është shumë interesant se tash këto lokale që të frekuentohen në gjamin të janë të organizatorë, të nuk janë gjamia me minore, por e kanë botë të mësë sepse kërkese ka qenë se edhe në kone punës, ato janë mardhane e punës ditën, por jo është bojë mëshme 20 minuta të falë në masë. Sa gjami i keni në Kopenhagen tani? O, dhe Shqiptarë apo këtë gjami? Shqiptarë. A, Shqiptarë i kemi tri. Pse ka dhe tjere, nacionaliteti kanë gjami të veta, po? Po, kanë turë Qipte, Arapët, të Pakistanezët, vetë Danezët. Unë me të thash atë... Falë, vetë danezët? Po, qëfë tani, 1983, kur unë ka morë në Danimark, konvertiti danezë, që e pranoj islami, ka qenë në numër 17. Numër 17, a e ka pranoj islami në gjamin me gjematin shqiptarë. Dhe një gjalli ri, bukoroshi mi e shumë kështu, edhe del para gjemate, të të unë do të pranë të të fejnë sot të bëjt duan, edhe, ose shqiptimin e shahadetit para imamit të shqiptar. Dhe ishte kohë e dimrit, mërbebi, kjo kishmi problem shumë, ishte akli një plom jashtë atë gjamave. Dhe që atina kem lirin që atë fëtor për më falshmi, dhe ajë zotriu e shpal islamin. Edhe dhe zonë, kulja e juhet kafirun. Kulja zonë kulja e kafirun, para gjëmatit tonë, gjëmatit i një kretë ranë lëtë, qashin, vajtoshin. Si mundët, nuk ju besoj kësini se një danes mund të pranon islamin. Kulja përfëndoj kulja e kafirun, një gjëmatit për neve e pyte tha, se ta e lezove kulja e kafirun? A, tha zotri, ju tha nuk e dini vlerën islamin, ta unë e dini se deri dhe kam që e tha qafir, sot janë bo fa muslimat. Jo, tha nuk e din këtë dhe. Tani, Bin Abdul Wahid, te dhe se në kamore i minaj, farë muslimonin, dhe deri me 2017 në sende, pra, 1983, dhe 2017 në sende, sa ta më rëmeni se janë konvertuar në islam danes, janë konvertuar ma shumë se 12.000 danes. Dhe këto danes, muslima, këto kanë formuar shoqërinë e vetë muslimane daneze, ku martohen me zveti, zhvillojnë aktivitetin me zveti, mirë, po na kemi një bashkëmunim shumë të mirë
edhe me këto. Prandaj, shqiptarët musliman, të rritë shqiptarë musliman dhe të rritë musliman të aktivitet të komuniteteve tjera, ato e njën vetën të marrum karshi muslimanëve danes. Pse ndodhë që kjo, Hafiz Inderum, pse ndodhë që kjo, muslimanët tonë kër shkojnë atje, mos më një vetën krenarë që janë musliman, dërsa të konvertuarit kër pohin në islam, dhe mëndë në islam, ata po njën krenarë dhe të lumë tërpë që kanë përshafu islamin. Keni të drejta të të një kështu, por unë e shohë një papshirë tjetër, tash për në Danimarkë të themu, se në Danimarkë nuk e një shqiptarët dhe vetën të thëmë të ignorum të të aspekt. Jo. E një vetën dhe i duko edhe këto krenasë, dhe tash unë duke i po tjera, duke i po tjeri që po frutën islam, dhe thotë unë jam aty ku po vinë tjera, normalisht se unë jam dikush. Edhe mos me ja ditë vlerën a është sa duhet, besim në islam në vetë vetën, pra duke e po atjetën, këtë të kërë. Kemi rastit se fatë ju vizita, u kam shumë vizita në komunitetin shqiptarë, të familje shqiptare, të kontesit për një me vuj, për që këti, dhe thonë, për që këti që këse situate, ku fëmi të tyre, ka morë rrugë të ndryshme, një të islami, mi e për thotë, hoxë e këmbi, këto prapë të të këthejnë islam, edhe për një me dohë që këthejnë. Këto shqiptarët tonë, muslimat të temë tajmë, kur do të anin vetën krenarë, ashtu si do të meni, vetëm kur do të kuptojnë rënsin e vetë besimit islam, duke lezohë për ti që për pranën islamit, atëre me një formë apo tjetër, këto përqanë marrëja që ta lezojnë edhe të amësojnë fejnë islamë në mamja. Hafiz Inderum, nëse më pytë mu që sa kemi fillu emisionin, unë dërësh mu e me thonë që 3-4 minuta, 5 minuta, por përshofim që koha veç përshkojmë ka fundi, por me lehen tuaj, me izit Allah, dhe të zgjasim edhe pak. Para se të kërkoj për juve një mesaj, një këshil për gjithë besimtarë dhe besimtare që në ndjekin, dhe të kërkoj për juve një ledzim Kuranit edhe një herë, besoj që nuk ju mundoj. A ba një vëtëm? Mëndoni, po nëse ashtu e parashifni, unë nuk kopërem, unë jam gati, vetëm më të regojni se kur... Ku me marrë më në lezu një hafiz i Kuranit, pjesë nga Kurani? Nga e më kërti ishi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا استهوا أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو لا إله إلا هو
تأخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. صدق الله العظيم. الله ju begatoft, Allah ju ndëroft, Allah ju shpërbleft. O zindëruam, hafiz zindëruam, Naim Kurtishi, thash që minutat tonë shkun shumë shpejt. Kisha të bashkë dëshirë një mesazh, një këshill nga ana juaj për të gjithë dëgjuesit dhe teleshikuesit e Radio Televizionit Iliria. Faleminderit. Fjallë e fundit e imi është në këtë emision. Ju faleminderit juve që keni gjithë kohë. Faleminderit për kësaj radio televizori. Një përshëndetje për juve dhe për zdetje dhe për stafin të ujë. Faleminderit. Zemërsisht ju përshëndes dhe ju uroj sukses dhe punë të mbarë në këtë drejtim. Kurse, për tele dëgjuesit e radio televizorit të uj, sukur një hosh modest, që kemi dëshirë dhe vullnet të i shohëmi popullin tim dajma në përparim dhe në zhvillim të mbarë. Leti shvizoj pra të mësi që kemi të mësimit, YouTube, Instagrami, Facebooki, këtë në regullë në të gjë, por mos të harrojnë edukatorin fizik. Edukatori fizik është mësuesi në shkollë, është hoxha në xhami dhe janë predikuesit të cilët predikojnë kulturën, fejen edhe kështu me radhë, sepse ndikimi i edukatorit dhe mësuesit edhe profesorit lajt i gjallë është shumë më i rëndësishëm dhe më dhe thot i mirë për nxënësit, për studentët edhe për ato të cilët e njihen. Pra, kemi Allahu xhaleshanu e ka dhënë të mosi, por e kemi edhe bazë. E kemi bazë Kur'anin, e kemi bazë Sunetin. Prandaj edhe të bëhemi të në bazave, sepse do të jemi më të fortë në studimet tona, në punën tona dhe suksesi do të ishte më i madh. Kër na e kemi besimin në Zotin një, e kemi besimin në shnosh, atëherë, nuk do të mashtojmë punën, nuk do të mashtojmë vetën, nuk do të mashtojmë vetë vetën, nuk do të mashtojmë shoqërinë, nuk do të mashtojmë pra edhe shtetin edhe aty ku gjindemi. Andaj, falë Zotit që na kanë dëru me Islamin, nuk e thonë, inë në dine, a inë dëllahi lë Islam. O ju besimtar, o ju njerës, Allahu për juve, kalon fejë të pranush me Islamin, bahnoni për Islamin, se do keni një sukses dhe ardhëmëri më të mirë. Këtu të ishtë me përfundu, për nuk e di sa kemi ju minuta ala, apo dishka tjetër, vetëm të ishtë të them një takim që kam patur në një organizat private, daneze, ku ishin spori herë atyne të them 50 vetë, eventuar të një 70 vetë. Dhe me thonë, 70 pjesë mars në afar takimi. Edhe para se mi fillu debati, mua më tha hoq inderuar, mos më ngushto se mund kese pytje provokuse. Mund të ketë pytje provokative për njëzve, ose me qëndim ose pashanim. E kje tha këtë transparentës, ta që kam. Urna të antere, pritin. Pytja që mu bo mua së pari herë, ato bon shumë pytje dykush për dikant tjetër, por e pyrin që mu bo mua tha, pse e ndjekni tha ju, Muhammedi tha i cili tha ka mashtu u botën. Ja ja tha, pëmunoha tha me gjë Kurani, pëmunoha me gjë gjamia, pëmundohen, dhe ju tha, akoma e ndjekni këtë rrugë, të një rëndësi që ka mashtu botën. Ok, ta që ditë e otë me po pytin kështu. Ta është por,
Unë falë Zotit se ty për e thosh këtë fjallë pas mo, një mi e ca vjetëve që ka vdek Muhammedi në sëmësëllëm. Por këtë fjallë në tonë feqë e kanë thonë dhe duke qenë gjallë vetë profetit Muhammed në sëmësëllëm. Dhe e kanë torturue edhe fizikisht, por ajë thash ka duru gjallë fa që edhe unë thash i përgjigjëm mësimit të Muhammedit me botë dërinë. Por unë të i Zotit për bëjtë pikë e kështu. Po? Më të rëgoti mu një njëri cili ka vdekë para një mjë e 400 vjetëve. Edhe hala historiku i ti mbahët i gjallë. A keni thash ju në botën intelektuale të ujëm? Nuk keni. S'keni? Keni dënë mbret? Por vetëm se historiat e fliqëta të njerëzve kjo thash mire? Njerëzi. Pra ndaj, 1400 vjetë. Me në 1400 vjetëve, botë atash është moshën me 10 miliard besimtar. Pre atini 10 miliardve po thëmë na që janë budalë 1%, hajde 10%. Po thëmë janë njëzit mashtru 20%. Kur janë ato 70% zotitha që njëzit ma të lumë të rrit, lumë të rrien e tyre, ma të lumë të rrit në bot, lumë të rrien e tyre e mbishën në Muhammedin Ali Isaratu. Se nam, për këtë që po thoshtë i kështu, faliminderit. Disa të themë, na do të përqëndrohemi pra sabrit, durimit edhe punës. Kështu që Allahu na ndihmon gjithve në rrugën e mbarë, sepse Islami është shpallur për gjithë alemin. Wa arsalnake illa rahmetin lil alamin. Wa arsalnake illa kaffatin nas, shiko? Te mbarë bën kanë vetëm të muslimanët, mbarë botën. Prandaj shembull e kemi këtë. Edhe ajete tjera të cilët neve na thojnë, nëse ju ktheheni nga Islami, Allahu do t'ju zadhënson me popull tjerë. Andaj dhe fejen islame, Allahu e ndihmon, Allahu e ruan, dhe na, nëse e ruajmë Islamin, kemi ruajtur vetveten dhe do të jemi më të sinqertë para shumë njerëzve të tjerë. Faleminderit. Faleminderit juve, Hafiz Rahim Kurtishi, unë ju falenderoj në emën tim, në emën të stafit realizues të emisionit Ramazani me mërgatën tanë dhe në emën të ekipës radio-televizionit Iliria Ishte Kënaqësi. Salam aleikum, Hafiz. Aleikum salam, edhe një herë urime para prake juve dhe gjithë dëgjuesve në Ramazani ishin. Faleminderit. Shumë faleminderit. Pra të dashët dëgjues dhe teleshikues të radio televizionit Iliria, ishim me Hoxhën Hafizin Rahim Kurtishi nga Danimarka në mënyrë virtuale. Dhe unë u kënaqa nga fjalët dhe këshillat e Hafizit dhe shpresoj ashtu edhe ju të jeni ndje. Emisionin ndoshta pak e zgjatë, por mua më dukë emision shumë i shkurtër. Uroj agjërim të lehtë të pranuar, lus nga ju të dashur me qëtan, mos në harroni në lutjet tuaja, mos në harroni mua, stafin dhe familje tona në përgjësi në muajin e shenjtë, lutnu për neve, se të gjithë ne kemi nevoj për lutjet e njëri tjetrit. Deri në takimet e radhas, mirë mbeqi, paqe dhe selame për të gjithë.